Përshëndetje, unë jam Donjeta Asaciu, jam udhëhecës e kompanisë Rota, që është anëtare e BCC. Jemi mbledh me bisedu për pasojat të Covidit në e-commerce edhe në transformimin digital të Kosovës. Së fundmi bashkë me Arianitin dhe Fatonin, jemi certifiku si ekspert të transformimit digital, prandaj sot do ta prekim këtë temë. Përshëndetje, unë jam Arianit Fazliu, jam udhëhecës e kompanisë Kutia. Po ashtu jam i certifikuar si Digital Transformation Expert. Përshëndetje, unë jam Fatin Selishta, jam bashkëthemëluesi i kompanisë Kutia dhe në pozitën e drejtorit teknik. Edhe siç e përmendi edhe Arianiti dhe Donjeta, sot do të bisedojmë për transformimin digital të bizneseve gjatë situatës me pandeminë COVID-19. Është interesant qysh saksisht 20 vjet pas përfundimit të luftës. Unë kemi pas tranzicionin para dhe pas luftës, që është bizneset kanë operu në Kosovë, dhe tash 20 vjet pas e kemi para dhe pas COVID-19, pandemisë, dhe efektet të saj në Kosovën digitale. Gjështëta mundemi me fillu prej pjesës e-komercit, ne të dy si kompani mireme me këtë shërbim, ofrojmë këtë shërbim dhe këtë produkte klientët tonë në Kosovë për dhe jashtë vendit. Edhe është njona prej njona prej elementeve që mas shumë të është prek në këtë pandemi. Kemi ofru edhe gjatë kohës e pandemis, klient beton për mes punëtorve, kemi punu prej shpis, për kemi ofru, kemi mundësu këtë transformim digital në kohë shumë të shpejt. Sidomos me banka, për e njësi me shambullin ton të si rot, kemi ndimu gati gjitha bankave në Kosovë me e kriju aplikacionet për shtyrje në këstëve të kredis, e cila ka qenë një proces digital që ka marrë shumë kohë. Mirë për të njëtën kohë është kry në kohë rekord për shkak të rëndësi që ka pas prej masave që është marrë nga qeveria. A keni pas ndë një rast tjetër të e-commerce-it dhe që keni pa ju e-commerce-in që është ndiku prej pandemisë? Po, faktikisht bizneset cilat veç kanë operu offline ose me thonë në metodën tradicionale, gjatë periudës së Covidit kanë hasë në vështirësi, sepse kanë qenë të limituar si në dalje, në dyqanin e tyre, apo edhe në qasjet e klientat. Dhe rrjedhimisht kanë kërku që me kalu online. Dhe më thonë, deshëm është në periudhe cila na diktan edhe të bërit biznes. Si kompani, gjatë saj periudhe kemi ofru shërbime tona si zakonisht, por më shumë ka pas interesim për zhvillimin platforma për shitje online, cilat pavarësisht industrisë, qofshin industri cilat mirët me, dhe më thonë, retail ose markete, industrinë ushqimore, e tjera cilat produktet e tyre kanë fillu me ishit online. Ne jemi mundu që mi ndajta ofrë dhe mi të regu që ka nuk kuptan shqitja online edhe proceset cilat e implikan kjo kalem. Do me thonë nuk është vetë që shqitja ose kryimi një platformë, por edhe shumë sajnë tjera cilat besoj të bisedojmë të ashtë gjatë muhabetit. Por që kemi pas kërkesat të shumëta, cilave normalisht nuk kemi mund mi ardhë rrath gjithave, por jemi mundu që me kapacitetet tona të ju ofrojë maksimalisht ndihmë dhe shërbime. Fatan, a e shedhe ti njëtë ndoshta e-commerce-in që përmendë ndoshta Arianiti, që nuk është veç pjesa e realizimit të zgjidhjes digitale, do më thonë mundësia me shitë online, webin të në nakrit e bojmë, ose e marim një thim të gatshme dhe adaptojmë varsish për planeve, afat shkurta ose afat gjata që i ka klienti. Po, qështë e shehti operative në shta versus teknologjin? Sa është teknologji, sa është aja pjesa më brapa? Po, situata me pandemin COVID-19 ka ndikuq që pëmënej për se cili për neve me ndryshu formën se qështë komunikojmë, formën qështë blejmë online edhe formën se si i bojmë aktivitetet tona të përdishme, dhe kjo ka ndikuq që na më konë me një në normalitet të ri, dhe për bizneset është esenciale dhe nuk është më opcionale për mënej kalimi në e-commerce, po është ndoshta edhe vetëmja me to që ka me që ata me mujtë me mbjetu këtë krizë edhe me mujtë me vazhdu eksistencën e tyre në biznes. Normal, procesi nuk është vetëm platforma e-commerce procesi vetëm, po është një zinxhiri komplet operacioneve të kompanisë që duhet me ulje. Që është nënësishme këtu është që vizioni digital duhet të filloj prej lartë dhe poshtë, dhe më dhëmë prej udhëhecve të kompanisë
të ndryshojnë mindsetin dhe ta kenë mindsetin e transformimit digital, që qatë mindset më udhëheqë edhe në pjesë tjera ose në departamentet tjera të organizatës, që me mujtë kjo proces me shku sa më letë dhe sa më thjeshtë. Fatkeqësisht për kësaj pandemisë, shumë biznesë në Kosovë nuk kanë pas aktivitet të tyre, do më thonë një mbyllë krejtësisht këto dy muaj. Na kemi edhe kolegë të tjerë edhe në industrinë që na i përkasim, që mirën me komunikim digital dhe social media and digital marketing përgjithësi, që është dasht, nuk kanë pas klienta, do më thonë dikun është një statistikë rreth 70% e klientëve që i kemi pas si biznese që kanë kërku shërbime të promovimit digital, janë tërhek dhe kanë ndërprer totalisht 100% buxhetet të cilat i kanë pas për me investu në promovimin e tyre. Po në anën tjetër, në televizion apo në social media kemi pa këto bizneset e tjera, marketet, bizneset farmaceutike e tjera që kanë pas një hov më të madh në promovim, do më thonë promovimin e çmimeve që kishin për produkte e tjera etj, sepse ato kanë qenë që në fund hapuna gjatë kohës. Po në anën tjetër kemi pa edhe në jetën sociale kompani që mirën me shqitit e produktove të ndryshme qoftë për higjen, qoftë për rahati dhe entertainment, që e kanë ofru pa pas e faqja online në shqitje, e kanë ofru mundësin për mes Viber, WhatsApp, Facebook, Messenger e tjerë, një bu parosit. Dhe kjo përmendimin tim të regon pak që është se dhe si komunitet, edhe pse jemi 20 vjetë pas jemi balafaqu për ertë parë në këtë idin teknologjisë dhe sa digitale jemi si shtetë, në anën tjetër kemi bu një punë të mirë. Kemi arrit, unë personalisht, ndoshta gjatë qëndrimit në shtëpi, kom pas mundësinë me pas çka po mungon edhe nuk e kom pas një hapësirë specifike për me kry punë, edhe kom mujtë me e porosit një tavolinë pune, një printer, etj. Dhe krejt kanë ardhë dira shtëpis pa pas nevoj me dalë jashtë. Në mëndë që kjo konë qaj efekti ku ti e ki pas saksisht sa të ndihmon, personalisht kanë diku dhe për shambull të print, po dhe të tjertë të moshës së shtyrë që i kam ofër me kuptu që realisht kjo është e mundshme dhe nuk i nevoj, nuk është e domosdoshme me shku fizikisht edhe me bu këta. Mirë po, e kemi po në statistike dhe me kësi që në përgjithsi prapë se prapë edhe pse ka e-commerce nuk shkon transakcioni diri në fund. Do të na jemi mësu me bu porosi dhe në fund cash on delivery ose për mes posit me bu atë pagesë. Kjo mandje nga ka qitë në padhë vështirësit. Pse realisht është kjo? Një e kemi po edhe na dhe i pallafaqohemi si biznes mendoj që është ekziston një farë frige, asaj jemi ende si komunitet që kemi qef me prek produkten, para se me e bli ato, më siguru që është i mirë, nuk është i thymë, nuk është i dëmtumë, edhe mundet me na shërbi mirë, e mandena e paguim me cash, shumë pak me kartel. Në këtë rast, kjo e ka ndryshu, komplet. Qysh po e mendoni që kanë qenë tjera të përshtirësit që i ka qitën pa kjo ndështëta përveç kësoj anës e preferencave me pagu cash e ju e blerje për mes kartelës? Po mendoj, si shtetë kemi shumë penalizime, do më thonë Kosovë nuk më shumë e bu pagesa online shumë për mes PayPalit ose për mes Stripe-it. Si individ ndështëta kemi logarije tjera, po si biznes është fështirë me u bu pjesë të platforma më të mëdha në botë, cilat shërbim për procesim transakcioneve bankare, edhe cila normalisht kanë ndiku që me qenë se më thon kalimi në e-commerce ose edhe transformimi digital, sidomos në sektorin e shitblerjes, më u vonu sepse kemi pas këto stagnime, do të thonë bizneset më herët kanë rezistuar me kalu online për arsye që e kanë ditë që pagesat është vështirë më u. Normalisht që bankat vendore i kanë kriju këto payment gateway edhe mënyrat për veshit online, për që procesi nuk është që bëhet në anë ditës, edhe është një proces që në kohë pandemije s'ka mujt me për shkak të rrethanave tjera të krijuara, s'ka mujt me u bëjë qaq shpejt në farforme që krejt me pas edhe opcionin për blerje me kartel. Por, e rëndësishme është që unë gjithmonë kum besu që shumë, po mendoj qytetarët në Kosovë bëjnë blerje online, pavarësisht tash blerja online dohet edhe atë që cilat janë hapat edhe fazat cilat përfshihen, çka ato që e përmendët edhe jo. Domthonë a bëhet procesi i blerjes deri në fund, ku nuk kupton një pagesë online, apo bëhet porosia përmes rrjeteve sociale, bëhet përmes platforma tjera të komunikimit, duke bëu fotografu produktin dhe duke pyet mandej për çat produkt, kompaninë po më që e shet. Dhe shprehia e blerjes ka ekzistuar. Tena mungon shprehia e pagesës online. Domethënë shprehia e blerjes ekziston tek po mendoj që disa vite pasi që
kompani të ndryshme, po edhe individ shesin produkte, do më thonë janë reseller produkteve, qoftë që i marrë nga jashtë, qoftë handmade e tjera. Edhe pse po ekziston një statistikë, tash kjo njëna për tjera vështërsive ka qenë edhe mungesa e dhënave, mungesa statistikave, është keq, me këtë rini dhe krejt ta njerës që jënë të interesu me punu dhe me ofru statistika dhe me punu me analitikën mbrapa krejt këtune e-commerce-ve, mos me pas një raport që është publiku dhe që të regonë në nivell të shtetit ose në nivell të sektorit privat, qysh ka qenë realisht efekti kësaj. Dhe më thonë, krejtu e kemi prej ndjeshmëris, prej asaj që ka ne kemi përritu si biznese, prej rrethit tonë, përvoja personale, etjere, etjere. Po është një statistike fundit, me sfera pashtë në ASK, në Agjensinë Statistikave të Kosovës, që thotë që vetëm dikon ma shumë se gjysma e popullit të na në Kosovë, asë njëherë nuk ka problemi online. Dhe më thonë, është statistikë në anën tjetër, jo shumë pozitive. Po në anën, këtë e kundër të eksoj është që nëse kemi pas klientë që kanë ardhë të na dhe kanë kërku, me thonë, po du me e bo, me kalu, mu zgjeru, me fillu me boshitjen online, brenga aty në ka qenë, okej, okay, më vynë të pak të në 6 muaj, 1 vjetë, stoku, nuk këmë të regjistru me tjere tjere. Kjo pandemi ka të regu të gjithve, që realisht brenda një kohë shumë të shkurt, nëse je biznes fleksibil, po du me potencu këtë idhjën e fleksibilitetit, sepse mendoj që është kryesor që është mundesh sot me u dalu prej tregut. Do më thonë, nëse nuk e ki biznes modelin të tilë që është fleksibil, që mundet me ju adaptu thjesht, më kom pragmatik. Do më në kjo është këshilla numër 1 e gjithë bizneseve që janë në tregun tonë, që duhet me qenë sa më pragmatik, për me mujtë me qenë të adaptushëm ndaj situatave të ngjajshme si kurse kja. Do më kjo e ka prek një nivel global, nuk në ka prek vetëm neve, dhe kemi para alësh qysh në aspekte globale ka ndiku. Një aspekt tjetër më ndej ka qenë që na, si industri kemi përfitu pak prej kësaj hapsire, sepse kemi qenë më të gatshëm me e bo këtë tranzicion. Nuk e di, besoj edhe me kompaninë e juj, po të na për shambull shumica e takimeve vetë se janë bajt online. Pa. Të më thonë, kemi përdor tools të ndryshme, nështë ashtë mirë me të regu tash pak për tools cilat i kena përdor na dhe që kanë qenë të mira dhe këshirat e tëne dhe që me mujtë nështë atë dhe me i rekomandu për biznesin përgjithsi që me i përdor ato që e ndihmojnë komunikimin. Na jemi ma shumë Google oriented, kemi përdor Google Meet, mi për me klienti ashtë kemi përdor edhe Zoom, etjere, etjere. Një lajmë bram ishte për Zoom, që të regoj që dikun 500 programer për i kërkuin, 3 me i punësu, brenda 2 javëve të ardhshme, që është një indikacion gjithashtu që Zoom ka pas një rritje te për të madhe sa përket kësaj pandemisë, edhe kërkesa për punëtor, kërkesa për fuqi punëtore që mirët në këtë industri, vetë se po jene për rritët. Po, lidhe me mjetët e pëmënej komunikimit që duhet bizneset tash të saj fazës të transformimit digital me i përdor, për videokonferencion në dy platforma që i përmendë dhe ti, dhe më thonë Zoom dhe Google Meet, që rekomandohen shumë për me i përdor, që me mujtë me ekipet në brenda ndërmarje, që me mujtë me pas një komunikim shumë të lehtë. Si mjet tjetër komunikimit është edhe mjetet për menaxhimin e projekteve në brendshme, që mu nami rekomandu disa janë për shembull Trello, Jira, Asana, janë platforma që mundet të ndërmarjet me shfrytzu edhe me mujtë me i menaxhu projektet e tyre të brendshme. Për mjet tjetër komunikimit ditor është shumë i preferuar mu përdor edhe Slack-u, i cili lehtëson shumë komunikimin brenda ndërmarjes në këtë kohë pandemie ku shumica e punëtorëve punojnë pej shtëpijave. Veç për me u lidh, për me u lidh dhe më thonë, ideja është që ne si kompani, përmene kompani të teknologjisë ose të në fushën tonë, na veç kemi punu online, dhe më thonë, na jemi konë gjithmonë online, të pas për asysh që tash punisim edhe prej neve, po edhe prej juve, me sa, dhe më thonë, e di, na kemi klienta jashtë vendit, do të thonë shitjet tona janë kryesisht 85% jashtë vendit. Edhe rrjedhimisht puna jonë me klientët në Amerikë, në Evropë bëhet online, nuk mundemi na me shkojmë vizitu secilin. Shkojmë kanëherë, po jo shumë shpesh. Po ideja është që krejt këto takime dhe puni kemi bëu online. Tash çka ka ndodhur është që na kemi punu online për ata, për ekipeve tona në zyre, po tash jemi shpërndarë krejt nëpër shtëpi apo punojmë krejt remote ose online, mas pari për ekipin, andaj ekipi po shpërndan punën online për klientat, që i bën ka ndru mënyra, po, është bërë dy fesh menaxhimi i situatës, edhe normalisht që se cila vegël ose tool e cila përdoret, kërkan një mirëmbajtje ose përkushtim, por që definitivisht
duhet se cila me i përdor. Pavarësisht ai në prodhem, domethënë në fabrika, jemi një organizatë caktume, qeveritare apo jo qeveritare, veglat që i përmendë fatoni, mundet më përdorë dhe pa pagesë, do më thonë ato janë letë me nëngjushme dhe njërën e procesimit ose... Filen, disa për tjene dhe kanë ofru për shkak të pandemisë, po, shërbime pa pagesë. Po, edhe me pagesë, dhe kanë liru ose kanë ofru pa pagesë, për në mund që me ndihmu pak të regun të komunike. E krejt të vegla janë një farfonet me nëngjushme dhe se cili mund me i përpunu, me ndimin e një IT-e i cili nuk ka nevoj me qenë shumë, si me thonë, jo kompani, po edhe IT-a mbranda kompanisë. Ta është ta kanë krejt kompanit IT mbranda, është një pik, dhe më thonë, pika fillestare, ndështëta për digitalizim të mbranshën. Diçka që ma kujtove, që është gjithashtu që ka pasë dhe efekt të na, është që jemi mësu me blej online jashtë Kosovës. Të më thonë, produktet dhe shërbime që kemi marrë, zakonisht kanë qenë ato që se kemi pasë këto. Dhe nuk e kome mendu, për ndisëm edhe prej vetës, që nuk e kome mendu që ndoshta një liber specifik muj në dugajgjini me përësit online, nuk kam nevoj me përësit në Amazon dhe me ardhë, ose një tjetër produkt që mund të me qenë veshë mbathe, ose që ka dhe tjetër. Edhe po mendoj që kjo ka qenë edhe koha kur produktet vendore të vend të kompanive tona jenë vonë pa. Të më thënë që ki mujt me porosit online në shumë faqe që kanë leju këtë një pak ushqimore me gjitha produktet vendore. Njëc, për shambull, nemi familiarizu ma ndej dhe me një tjetër, për du me përmend për shkak qështë produkt vendor, e kemi përdorë si Rot Claritask, që është produkt vendor amerikan kuptimin e që ta mundëson. Dhe pajtohem shumë e ju që nëse nuk kishim pas tools të tila që na ndihmojnë në strukturim, në organizim, nuk kishim mujt me qenë produktiv. Sinqeresht, është për me u befasu që kemi arrit me pas një produktivitet të tillë. Do të thonë, gjithë kanë qenë të shpërndam, shumica, ndoshta edhe jo shumica, po një numër i madh edhe jashtë Prishtinës, qasje të mirë të internetit, mundësi e mirë për me u kyç. Po, fatkeqësia saj ka qenë mandena dhe ideja e shëndetit mendor pak, që shumë fatkeqësisht në fillim nuk është përmend, tek vonë është përmend, dhe kemi pas klientë që kanë kërku me kriju e faqe që e adresojnë shëndetin mendor saksisht gjatë kësaj pjese, dhe mandej është zhbuh theksi më shumë të përmbajtja. E tash kisha dashur nërsa pak me dalë të me ndru pak temën të qka i duhet një biznesit për me dalë online, dhe ku mundet me u diferencu, sepse gjithsesi ju gjitha bizneset e kanë mundësin me dalë online, edhe qka nuk kupton ajo, a është kretë, e përmendëm pak punën teknologjisë operativë, po tash na është ta flasim pak për anën e marketingut dhe anën e përmbajtjes. Do të thonë, shumë pak bizneset të na e kanë parasysh që duhet të kesh një person specifik që mirët me përmbajtje, që mundet me ndihmu për me kriju stokun cilën një të dasht me e pas online. Do të thonë, nuk është që produktin e fotografan ja shumë specifikat edhe aja krym punën e vetë shitet vetë. Duhesh njëkohësisht me promovu edhe me komuniku në gjitha mediat, kanalet që janë të rëndësishme për atë biznes, qysh me pas atë idenë. Dhe më mendoj që njëna prej pikave kryesore në këtë rast mandje me lidh është që ka qenë momenti ku bizneset, edhe pse nuk kanë mujtë me promovu dhe më nështa mi ofru një klientit një kampanjë strategjike në social media, është dash për mes përmbajtjes me ndihmu qysh me i komuniku vlera që ai biznesi ka. Edhe më kthy pak në anën njerëzore, jashtë asaj komerciale edhe të bizneset. Do të thonë, kush është ekipi mbrapa? Ka qenë momenti ku ti me shfrytëzu kohën, ndoshta sikurse mjeku, është kjo metafora që të dhëmë të vetë i lënë të fundit. Edhe na nuk e di me ju, po edhe na realisht punë tona të shtëpisë nuk e kam prioritetin pak më të ulët në kuptim me kërkesën që është për me shumë me e ofru. Edhe ka qenë momenti kritik ku kompanitë që kanë ditë me e marr me kap momentin, që me mendu për strategjinë që e kanë, për kulturën që e kanë, për punëtorë që i kanë, dhe me mi komuniku ato vlera online. Qështë e keni pa ju komunikimin në online gjatë një kove? Dëmë thonë, keni statistikë që shumica, dikon 80% e antarve në Facebook, qytetarve kanë qenë online gjatë gjithë ditës. Dëmë thonë, kur s'ka qenë... S'ka pa, s'ka me bo. Saktesh, kur s'ka qenë numër ma e ma dhe njërve që kanë qenë aty, që ki mujtë mi përmovu, për në anën tjetër nuk i pas materialet që ka i përmovu, sepse kishë në bjullë, ndështëta. Nevojën e diskutum, qëka du të me bëhë diskutum, tash ndështëta hapat konkret. Jem një biznes, du mund digitalizu. Qëka du na me konsideru? Si biznes që du mund digitalizu, fillimisht dush me ditë qëka dush me bëhë. Du më thonë dush me zhvillu produktin, dush me fotografu produktet që i ki, dush me përshkru edhe me përcaktu që minut online.
Pse dush me bëjë qëtë, është e thjesht, dush me kalu digital, sepse qaj është ardhmja, ose ma mirë me thone tashmja dhe djeshmja. Kur, sa është pejtë që mundësh? Dhe më thonë, sot, nesër, kur të që ki mundësi me kalu online? Prej kujt bëhet, do të thonë, ke ky proces? Ky proces bëhet prej sigurisht kompanisë, vendosimi i saj fillimisht, ekipi i mbrendshëm, do të thonë setupi ose konfigurimi i ekipit, qoftë marketingu, qoftë menaxheri i shitjes online, qoftë logjistika e mbrendshme, ose përmes partnerëve të jashtëm. Do të thonë konsultohesh me kompani të cilat i bojnë punë logjistikën, kompani të cilat bojnë marketingun, kompani të cilat bojnë zhvillimin software. Edhe krijon grupin. Do të thonë krejt kjo është një ekip i ri i cili vjen për me kalu në, se me thonë, botën online. Ndështë edhe pjesa e fundit qysh, që mundim me ndërlidhë këto, edhe me bisedën para prake, është që zakonisht i kemi dy mundësi klientat kur vinë. Thojnë, i kom produktet, e kom stokun, a të zhvillojnë një biznes, një webfaqe të tamën, apo të bashkan gjitëm një webfaqe ekzistuese ku mundem vetëm me shtu portfolion. Dhe këtu ndështë ta mundem i përmend pak cilat janë benefitet, cilat janë pros and cons, që mu bashkan gjitë në këtë drejtim. Sepse kjo është brenga ma e ma dhe klient dhe thotë nuk kom budget shumë të madh, ekziston infrastruktura dikund, ati bashkan gjitëm, apo të investoj të bëj një webfaqe, një e-commerce timen. Dhe në këtë rast, nëse je, këshilla jonë kishë me qenë, që nëse je në fazat e para të zhvillimit të biznesit, atëre do e mos konsideroje me ju bashkan gjitë një webfaqe ekzistuese që ta mundëson me i promovu produktet e juaja aty. E mira e kësoj është që për një kohë shumë shkurt ju jeni online, e para, e dyta, e shfrytëzoni komplet infrastrukturën që ka të gatshme ai biznes, ajo webfaqe që ta ofron këtë mundësi. Do të thonë prej promovimit, prej logjistikës, prej shërbimit për klientë e tjerë e tjerë, nuk i nevojë fillimisht me investu shumë në këtë ekipin që e përmendëm. E keqja kësaj është sigurisht të keni komision, që dush me pagu biznesin për çdo shitje që e bën. Ose edhe tjetra është që ndoshta je tërthorazi i komunikum si brand. Nuk e etablohesh shumë si brand i ri, për shembull, nisem një lulishte dhe i bashkan gjithëm një webfaqes X që ofron këtë mundësi. Atëherë unë promovimet e lulet e mia ose këto produktet e mia shkojnë përmes brandit të asaj webfaqes. Mirë po në anën tjetër, është e mira që shumë shpejt dalë online. Nëse jeni biznes ku vetë e ki stokun, e ki ekipin branda, ki bashkëpunu ndështëta, e një tregun, e din kondush me kontraktu e tjere tjere, dhe ka konsulenta që ndimojnë këto, atëre lirisht filloje procesin për me mendu që brendin tënd me e komuniku, me kriju një me faqe për fillimet, edhe asisoje me fillu produktet mi pas online për tregun të rëneki. Qa lidhë në pjesën e parë që potencove të kalimi online edhe që ka përfshin qaja një farë forme, është kalimi online është një është ndërmarrje ose supermarrje një që doja më shumë në çelën lokal, pavarësisht çka është ai. Domethënë është një kafe, është një butik, është një dyqan me një qendër të caktuar me tregtare, etj. Pavarësisht industrisë është një investim, domethënë duhet të blej lokalin, me investu, me renovu interiorin, me pru frymën që të do me transmetu. Tash në digital i bjen brand voice, një farë forme. Ta është të kërhemi në lokale e gjenë vetën të rrëthu me që atës që pronari ose brandi ka dashë me transmitu. E njëta duhet më transmitu edhe online. Tash kjo është kjo si përmarje, për online tash normalisht që vynë njerës të ndryshëm për e atyne që dvynë për me bo një ndërmarje offline. Sepse fillimisht që ai dyqani i cili është fizik, për me kalu online dvynë një kompani specifiku me cila merët me ato shërbime. Por në anën tjetër kisha dashur me lidhë edhe çet pjesën që kanë hyrë neve për me dalë online. Domethënë, fillimisht ajo që përmend më herët nga Fatoni është që secili duhet me ditë ose me pas një mindset ose një mënyrë të mendimit, tash të veçuj për parimtar, po me pa përpara digitali. Domethënë, dush me pa veten të shku në të rrit në formë digitale, jo veç offline. Çaja që nuk ka mos zgjedhje, nuk ka online a offline. S'është më opcion, është online dhe online. Sakt, është online. Çto na tregoj Donjeta më herë, domethënë me njëonin prej slajdave, online apo online, sepse s'ka më online apo offline. Edhe ideja është që çysh na duhet me fillu procesin e përgatitjes për kalim online. Domethënë, fillimisht është me ditë çka ku do jam mërri, me ditë cakun, vizionin dhe misionin, cili kam qenë qëllimi jon kur dalim online. Edhe në anën tjetër është me i gjetë njerëz të caktuar. Domethënë këta njerëz ose këtë, si më thon organogram të kompanisë online, duhet më bëu nëse kompania s'mundet vetë, duhet më bëu me një konsulent caktuar. Konsulent tillë mund po më dej ofron BCC-ja. Edhe pastaj më ul me strukturu departamentet. Për shitje online tash janë disa
procese, si me thonë. Është procesi që po bëhet, po kryet platforma e tjera që është hapi i parë, më thonë e ke qelë dyqanin. Po që aty nuk përfundon gjithë shka, aty fillon gjithë shka, sepse... Po, që aty është sfida kryesore, se që aty mandej du të me qenë një ekip më rapa i cili këmë marrë me dizajnim banerave, të produkteve tjera. Dikush i cili për shkrim të produkte, një content writer. Dikush i cili kemi monitoru qatë shritje dhanat, përpunim kush të blej, qëfar grup mosha janë, e tjera. Logistika, mas një është posta, po. Mas një është pjesa tjetër e cila është koordinimi i kërëtynë njerëzë. Dhe më thonë që vyjnë dikush i cili kombinajt gati gjitha proceseve. Nëse po bëhet një porosi, apo shkën si pas planifikimit, edhe në fund apo mirët, dhe më thonë, feedback ose mesajë prej atyre që kam bledë, dhe më thonë, a ka shku gjithë që kam mirë, cilat janë ato pika që duhet me ndru e tjera. Dhe më thonë, është edhe kjo pjesa e rujtjes ose shërbimi ndaj klientit. Dhe më thonë, që është shumë e rëndësishme. Nëse ti përshet online, edhe përshet një produkt dëmtum, ose nëse ti përshet online edhe nuk përgjigjesh mas një telefon për një pyetje që mundet me pas klienti, atëherë definitivisht mundesh me hub një klient. Dhe më thonë, është posti pik primarën, me ndojtë në gjitha biznesit dhe në biznesit tona, kur dojna me bo një ndryshim, është që mas pari është me komuniku me njerë që i ki ofër. Dhe më thonë, komunikimi me personat cilat e përbëjnë ekipin tëndë, edhe me komuniku ku dojna me mri. Ma ndej, vërstësht nga qaja qysh komunikohet, ullet rezistenca. Dhe më thonë, e dim që kalimi ose mësimi i ndryshimi faktisht që njerëz e kemi të fështirë me ndryshu. Ose mësu pikat sene treja, ose me ndërru diçka që jena mësu me bo që 20-30. Është kjo që përmendet e pjesën mendore, është që psikologjike edhe kjo që është kemi transmitu të ekipi, që transferimin digital. Edhe rrjedhimisht është që ajo pika kryesore ku se cilit me konë në të njëjtën faqe. Në më thonë jemi të shku po dojnë atë që biznesin në rritë në formë digitale, atër që duhet me bo mënda përgjithësit edhe prej aty me fillu më ndej puna e madhe. Me u lidh me këtë proces, do më thonë, klientin vjen te na, thot po du me dalë online, këto e në disa prihapave që i ndërmarim për me u bo, është gjithë mund një pyetje, qka du të me bo, sa du të me investu, ndoshta, kur i të regon që nuk është edhe buxhet shumë i vogël, nuk është tonë shumë lirë, sepse nuk është vetëm pjesa që shpëthojmë që keme ndërtu, po është, a ki fujnë me postën, me qka po dënë me e bo shërbimin, sfar ekipi ki. Do më mendojnë zakonisht që me një njëri, dy njerës mundësh me e kry komplet këtë proces, realisht nuk mundësh. Aja më ndetë që ka këtën që njona për arsyeve pëse njerës du të me kalu, njona për sandeve që jemësojmë gjithë mundë është që për me i reduktu kostë, me i ullë kostët operative, dikush kalën online edhe fillon atë shqiti online. Nuk është, tash në anën tjetër është ajë kontradikta që jo për gjithkënd, vlen kjo. Sepse tash ki klient që vinë dhe thonë, ok, të rinë dhe është më kuon digital, du të më shku, du më bo online, me qenë aty, kom kërkes, por në anë kjithër kur të analizëm bitit modelin, qëfar shqitje ki, qka është ajo USP-a, Unique Selling Proposition, qka dalon të i prejtirve, e shë a ka kuptim me dalë ti online, dhe përso ku du është me dalë online. Përmendim postën, për shambullu personalisht, kom pas pak halo edhe i gëzohem me një anë këti efektit që ka pas kjo, sepse shumë kemi folë edhe si shoqat, stik, ku jemi dera e parë dhe e fundit të krejt sendeve të teknologjisë që ishë ndash me qenë në Kosovë, si shoqat kemi qenë shumë të zëshën që me i kërku në nëshkrimin digital. Që me kërku, që me njësë me digitalizu komplet adresat, me dalë dhe me qenë shumë atë qasëshme me publikon, sepse herët avon kena më balafaqu. Ndodhe pandemija, tash po i shohim që realisht është, dhe më shpresoj shumë që kjo shteti në përgjithësi dhe institucionet përgjithëse kanë me ndërmarë hapa ma konkret për me mbështet sektorin edhe me liju publikut, popullit që me mujt me shfrydzu këto shërbime. Mirë po, shumica që përmendim janë produkte. Sa prej shërbimeve, përve shërbime bankarë që kemi mri me i bo, ka shumë shërbime, për shambull, restoranet, komplet horeka, ka qenë mbyllën. Për herë të parë, kemi po ndërsa një restoran që e ka ushqimin shumë të mirë, ose është një kafe që shumë i vogël, për që e ka kafën të mirë ose diçka, për herë të parë kam mendu për take away, ose për delivery. Gjithmonë kam mendu që është shumë kosto, jo nuk kam vend kuzhinë, jo nuk mundem me bu këto, ndërsa ta shumica të ka leju që e ki porosit kafën ato tjetërën edhe ki mujt me e marë në shpe, me take away. Ta është edhe fazën tjetër që delë për punën e hapjes këtëne. Në përgjithsi, me postën, që aty është brenga ime edhe në shkrimi digital është më e madhja. Kemi pas klientë, besoj edhe ju, që nuk i kam pranu faturat online.
Do më thënë, kjo ligji për të vëshë, po në ligji më ATK, ATK nuk e pranën kontabilitet, kënde e ki tjetën që lejën në shkrimin, po kam besi gjysmak. Do më thënë, nenin po e kontradiktojnë në këtë rast. Edhe kemi pas klient që nuk i kam bo pagesat, sepse i detyru fizikisht me shku, me shtyr faturë dhe me adërzu. E ndoshta s'ka qenë kërkush në atë kompani për me pranu faturën, edhe mandi kjo ka ndiku gjithsesi edhe në biznes, sepse tyrat, qarkullimi, likuiditeti është prek mjaftë shumë. Posta në anën tjetër, adresat, të më thonë hala, kemi postjerë të kompanive të mdoja që e bojnë shërbimin edhe ti në telefon në tëtë ku o ki rrugë. Ose të rëga ma pak, të më thonë, ofër që ka ka, është të kjo stacion, është të kjo kafeqë, është të kjo tjetra. Të më thonë, është koha kur ne duhet me njësë me ndryshu këtë mindset, duhet me njësë me fillu që eksisto një Google Map. Pa jesi posta gjitha ta që po e bojnë distribuimin, pa jesi në me një smartphone, hape një internetit ashtë 4G është, që ashtë i përbalu shumë sa është, nuk është muhajgare, me diskutua, e avlirë me marë, a nuk e avlirë me marë. Edhe nuk është shtrajt, kështu që e merë hartën, e tregën, e shes saksisht dhe del poshtë. Aja mandi realisht tregën, unë soherë bada faqohëm i thëmë, okej, në Google Map ju nuk e kemi, tregën kur për afersirë du të me dalë. Piba njësë me dalë të rruga në është ta kryesora, se nuk e denë qysh me ardhë dhe të kjo. E kështë, jëmë shumë ljumë të në realisht, që qëto paknaci, qëto brenga që kemi pasër si industri, që kemi përmend tashe shumë vite, në 70 vite jëmë bu, pre që dhëmë personalisht jëmë këtë industri, që Kemi fol dhe tash ndodhë në situata që për të reguin që realisht, që është të një apo. Definitivisht tash të është koha për mënej me manë me që të punë, me i regullu që të procese që kjo krize ekonomike dhe kjo pandemija ka ndiku që na më marrë dhe me digitalizu këto procese. Definitivisht puna adresa është një problem shumë i madhë, sepse adresat faktikisht nuk kryin funksionin e vetë, sepse këjtë postierat orientohen përmes objekteve, përmes lagjeve të vjetra, dhe adresa në fund s'ka as efektin e vetës. Edhe problemi që shpesh ndrohen, kështu që do të më unifiku, edhe me pas të gjitha adresat më konë digitalizume, që me pas një proces shumë atlet të transportit të madrave dhe gjëra tjera. Nështë ta për fund, si ftesë pozitive, që mi ju adresu institucione dhe këtë organizatave që ndimojnë këtë transformim digital, shqyr që kove të fundit ka organizata që e kanë pas këtë prioritet, ndërto është edhe BCC, me cilën ne jemi qertifiku, po ka dhe shoqatat e tjera, që gjithmonë e kërkan atë transformim digital, sepse është qaj është zgjidhja reale për me mujtë me depërtu komplet edhe me u zhvillu ekonomia për së brendshme, së pare dhe mandena, sigurisht edhe me eksporte. Po përmbyllë ndoshta efektin edhe me përfundu në një notë pozitiv, në këtë rast është ideja që përveç kretën që e diskutum, është edhe mundësi e re. është mundësi, na përmendëm, tash për shkak të take away, që ka biznese, start-upe që janë kriju për prodhimin e gotave të letrës ose plastikës e tjere tjere që mundet mi mundësu këtëne restoraneve në këtë ku me bo take away. Të më thonë, ka arë momenti ku shumë ide të reja ka ndalë, si pas nevojës. Dhe ne duhemi për mes inkubatorëve që kemi e tjere tjere me i shfrydzu këto mekanizma dhe këto mundësi që janë, edhe me mujtë me u zhvillu tutje. Të më thonë, nuk është mo, pikpytje, a kërkohet, a është dhe nevojshme, a ka me pas pozita të reja punën në 10 vjetë ashme në Kosovë. Të më thonë, është nuk mjafton me një dizajner, një programer, një zyrtar të financave dhe një dikur që mirët në shtë me vëtheqje ose që ka pak vizionin a pa gjatë. Të më thonë, du të me investu shumë në logistikë, të që e përmendëm. A ishen një dhe ju që ka me pas shumë pozita të reja punës edhe ndoshta në një mënyrë indirekte kemi ndiku që truni më i mirë mos me na ikë. Dhe më thonë, mos me kërku nëse është një pozit punë e re, është analiza danave. Jo me kapë, me lypë punë jashtë, sepse këtu nuk i punë të njaftushme, po tash me fjidu se siri biznes me pas qatë aftësi brenda. Normalisht, kur ka periudat caktume cilat, sidomos kjo periudat në imi, njeri kriot në, ose shëndrot në generator të ideve në farforme. Sepse kur je mirë edhe kur je të punu edhe je të dalë me pi kafe, me shosnije tjera, ki shumë aktivitete tjera që më është me bo. Kurse, kur ki kohë dhe qatë hapsirën kohëre që i ki për qoftë edhe për me vëzit për i punës dhe rëshpe që i ki një orë në kolona e tjera, paradit e mazdit që i vjen 2 orë, më është me konvertu në një
si me thonë, me një sistem ku mendon edhe potencialja shumë është me gjeneru një ide të re, që e përmend të dhjo, dhe më thonë, qoftë krijimi një start-up si pas nevojës, dhe më thonë, krej këto linjë si pas nevojës. Tash, si pas nevojës kanë me linjë dhe shumë pozita të reja. Normalisht, kompanijë të na ose biznes të na duhet fillimisht me kuptu që jo gjithë qka ka me ndodhë që shka ndodhë ma herët, edhe pozitat të reja ose profilit të reja të punës që vinë, rrjedhimisht edhe nëse prezentojnë diçka në bazë të danave. Sot që është më rëndësishme është që procesi i vendimarrjes nuk ndodh me hamendësim, çka ndodh në kalumen. Nuk ndodh pse dikujt po ja merr mendja, po sepse ka data. Domethënë ti ke dhënat, nëse domethënë ke filluar me shit online ose ke shit offline, atëherë ke disa dhëna për me ditë kënë ke klient potencial, cili është klienti yt aktual, cilat janë produktet që po i shet, edhe cila është nevoja e tregut. Edhe tash për këto kanë qenë profile të reja që duhet të mbajtu edhe bizneset normalisht dhe mi përçafun. Sepse ka njëherë mundet një dok që nuk janë të edhon maksimum nëse të bëjë diçka, janë të uvesh të bëjë diçka që të kombinojë. Puna atyre në fund është ajo që gjen më shumë. Se fillim nuk është nevojë dhe mandej dështon ndoshta për shkak se nuk e ke hiç atë profil. Sakt. Nuk e ke hiç çka me punu me ato dhëna. Kur ti mbledh dhënat, punon me to janë të papërdorshme. Sakt. Edhe të panevojshme. Tash normalisht që puna, janë disa punë cilat vrejen jo me njëherë, dhe më thonë, mundet më vrejt mas 2-3 muje, po së përbëzaj puna në sërqinjina, dhe më thonë, ose SEO, dhe më thonë, nëse punën qatë profilat, herë shfaqja e biznesit tënë për platformat, për kërkim online, Google, Yahoo, e tjera, nuk ndodhë mas njave. Ajo lyb, dhe më thonë, si me thonë, është konkurenca shumë e madhe, dhe më ndihaj mund të me ndodhë 3 muje, 6 muje, e tjera. Kështë që biznesit dhe të me qenë shumë durushëm, dhe më thonë, sepse profilit e reja që vinë, kanë me qenë njerës të ndryshëm, po ashtu kanë me qenë njerës cilët dhe më thonë kanë mendime të ndryshme prej atyre ndryshta që i ke pasë të nëzyre deri tashtë. Edhe nuk dush me, si me thonë, me i njëru, po mi përqafu edhe të njëtën kohë së bashkë me pa cila është zhidhja ma e mirë. Dhe më thonë është pak, nuk është këtë technical, kjo që ka me ndodhë është ma shumë është njerëzore. Dhe më thonë, kemi me kuptu që ka edhe pozita të ndryshme të punës që ty doko që kërgjës o të bo. Dhe më thonë, ti e shetë dikën që aty të nëjtë në 7 ditën, të punu në për, me me Excel ose me nëjtë platformë specifike për monitorim dhënave, po që ajo këmë qenë ajo e cila këmë orientu biznesin tanë. Dhe më thonë, këmë jetë një kaje specifike. Pozita të tjera të punës është që, po mendoj, ajo që na kemi pas munges dhe është qoftë programira, qoftë dizajnera, do të më bënë një investim më i madh në edukim të tyre, sepse tash nuk është veç industria jonë, domethënë çka më pas nevojë për profile të tilla. Tash krejt industria, domethënë ka pasisht ai fabrikë, kam të dashur një programer i cili kam menaxhuar një platformë caktuar. Kam të dashur një dizajner brenda shtëpisë i cili kam bërë një prezantim, kam bërë një marketing online, kam monitoruar sepse për arsye të kostove, domethënë brenda institucioneve mande kemi mësimin online, domethënë nuk është mu pikpyetje a kam nevojë me pas një ekip që e din më marr me dhëna, e kupton pak IT-n dhe mundet me propozuar dhe me kriju quizë, teste etj etj. Duhet gjithsesi me pas brenda, domethënë është a no brainer që thonë për me pas dhe me investuar çfarë para ekip. Është sigurt që na jemi kontribuues në çat industri. Që ju e keni edhe akademin si kompani, nështë ta më në tregu pak edhe për qyshin e të ndihmu këto të rinjt me u mësu? Po, definitivisht të më thonë, kjo situata ka me ndiku që me kriju profilet të reja edhe kërkesa për ekspertis në këto profilet të reja, tu pjefi fillu pej përmënej punës dhe na që e bojna si programerat, dizajnerat, ekspertat rjetave sociale, ekspertat optimizimit kërkimeve në për search engine-a, eksperta në manipulimin me dhëna, kështu që është një listë e gjatë profileve që ka me pas kërkesë të madhe gjatë kësaj periudhe nga kompanitë dhe gjatë kësaj faze të transformimit digital. Po, na si kompani vetëm edhe kemë fillu që tash edhe me kriju edhe akademin që me mundësu krijimin e këtyre profileve të reja, ekspertizën tonë që e kena pas mëse 10 vjeqare, jena të dashtë me share, faktikisht edhe me student të ri, me profesionista të ri, që me mujtë dhe shpejtë dhe ata me u bashkangjit kësa industrie dhe me mujtë me ufru shërbime që ufrujme edhe na për mes akademistë. Që mujtë me qenë edhe realisht ata që vinë të ju, gjdo trajnim tjetër që ofron trajnim,
Janë realisht punëtorë të ardhshëm të këtyre tyre kompanive që i biseduam, që e kanë të nevojshme digitalizimin. Do të thonë, na vetë sektor, në të njëjtën kohë jemi të kontribuojmë në edukimin dhe në përvetësimin e përvojave dhe aktive të nevojshme për punëtorë të ardhshëm të këtyre kompanive. Po, se gjithsesi, kemi nevojë për mbështetje. Kështu që shpresojmë shumë dhe si ftesë dhe institucioneve që me pas prioritet, nuk është më vetëm për me vendosin letër plan të punës që digitalizimi edhe IT-ja është sektor në rëndësi, mirë po duhet me pa vepra konkrete që të regojnë që edhe për së brendshme, edhe mande me eksport të ofru shërbime të outsourcing, ne si industri mundemi me indihmu komunitetit në cilën jemi. Për ndryshe, me 17 maj është dita botërore e technology, information technology, ICT, dhe më thonë. Veç përdu me cek, dhe më thonë, cilat janë të mirat e saj dhe benefitit përveç gjithë shka që në ndodhë njetë, është që rritja ekonomikë në Kosovë ka ndodhë për vetë faktin që shumë industri janë hapë për shkak që ka ardhë, dhe më thonë, kanë ardhë qoftë njerëz nga jashtë në vitet e hershme, dhe më thonë, mas luftës që kanë zhvillu biznes ose kanë fillu biznese të IT-së ose software companies. Qoftë edhe tash kur na të tjerët që jemi zhvillu të marrë eksperienca nga ata që kanë ardhur fillimisht, kemi kriju kompani të reja, cilat janë të ofru shërbime jashtë, që i bjen çdo punë që ofrohet përmes toolsave, veglave etj. Metodave që i përmendëm deri tash, është duke ndikuar në shoqëri. Ajo që është duke ndikuar në shoqëri, po është duke ndikuar edhe në ekonomi. Domethënë sidomos në këtë situatë ne kemi pa që duke përdor, domethënë mjet ose platforma të ndryshme, persona të ndryshme dhe kompani kanë mri me transmitu qoftë pozitivitet, qoftë lajme të sakta, sepse po jetojmë në botë ku lajme të rreme, domethënë janë aktuale, jo vetëm na po edhe është sfida me punëtorët e mjedisorit, po. E tash është ideja që shumë domethënë të reja përdorin platformat për qëllime të mira. Domethënë edhe kjo është ana tjetër si më thonë medaljes që kanë ndiku edhe pas COVID-19, që është shfrytëzimi i këtyre resurseve jo vetëm për biznes, por edhe për si më thonë për dëshmërinë tonë. Qoftë informimi, qoftë raportimi i dukurive negative etj. Që në këtë aspekt mas ne hen digitalizimi organizatave. Në më thonë që tash jemi të folë, jo është për digitalizim të bizneseve, por edhe digitalizim të organizatave, po NGO, etjera, institucioneve. Që tash këtë pjesën tjetër e kapi dhe edhe gjitha organizatat cilat miren me aktivitete ditore, qoftë institucioneve, qoftë edhe aktivitete për dëshmëri sonë si qytetarë. Na presim që në 5-10 arshme ndoshta, me urit numri i, sepse blerësi më i madh i shërbimeve dhe produkteve tona janë institucionet. Do të thonë është komplet qeveria, institucionet që kanë blerësi më i madh dhe shpenzojnë më shumë për këto shërbime tona, e në fakt janë gjithashtu blerësi më i madh i shërbimeve jashtë vendit. Do të thonë derisa shkon një ministri specifike e merr një program, një software prej vendeve fëqinje ose matutje dhe nuk e merë brenda vendet për në shfrytëzu fuqin punëtore në cilën e ka, kjo mandina edhe është në kundërshtim me krejt misionin që ne kemi dhe krejtët që e biseduam që përmes akademisë po trajnojmë njerëz, po i bëjmë gati për me ndihmu strukturit privat etj. Po dhe bashkimi jonë sot këtu ne me dy kompani të ndryshme, ishtë doash me jepë ndoshta një shambull që me bashkëpunim, ne kemi bashkëpunim në projekte. Në realisht, në histori, në një konstelacion tjetër, na kemi qenë kolegë të njëjtës kompani. Do me thonë, prej kompanisë Rota Mandina është themelu dhe kompania Kutia në atë rast. Kështu që është si ide e bashkëbisedimit edhe e forcimit të bashkimit të forcave që na i kemi. Nëse dikush është me mirë në një pjesë specifike për përmbajtje, dikush në digital marketing, dikush në e-commerce, më bëhë bashkë dhe me jepë një pakot të plotë për sektorin privat që ka nevojë, ju më mundu gjitha mi përmledhë vetë. Po pajtona plëtsisht, do më thonë, është koha kur shumë, tash po flasim pak edhe për industrinë tonë, shumë biznes në Kosovë menaxhohen prej trive dhe trejave. Do më thonë që është një plus, sepse mënyra e mendimit tonë është ndryshe nga, po mendoj, edhe po dallon ndër vite. Edhe besoj që jemi shumë të hapun për bashkëpunim dhe ideja është që Kosova nëse profilizohet si një vend i cili zhvillohet përmes teknologjisë, atëherë definitivisht duhet më përcaktuar edhe në vertikale të caktuara, qoftë bizneset individualisht, qoftë edhe
përmendoj edhe si shtet, sepse nëse na profilizohemi në e-commerce, ju profilizohemi për shkak të një pjesë caktuar të qoftë strategjisë marketingut, një kompani tjetër profilizohet në logjistikë e tjera, krijohet një puzzle, domethënë e cila plotëson njëra tjetrën, edhe në fund shërbimi ofrohet si tërësi. Domethënë është koha kur secili mund specifikon në punën që e bën më së mirti, në mënyrë që më kriju besim edhe më dhon vlera mbi atë që e bëjmë. Domethënë kjo është domethënë edhe si mesazh jam për këtë prej këtij muhabeti ose kësaj bisede bashkëbisedimi është që secili me respektu profesionin e tjetrit, domethënë me kuptu që nëse e thirr dikon për një punë specifike, më jalon edhe mundsinë me u shpreh, më jalon mundsinë me dhon punën për cilën e ke kontraktu. Me dhon punën edhe për cilën e ke kontraktu, edhe të njëjtën kohë me ditë që okay, është për të mirën tënde. Normalisht bashkëpunimi është ajo që ose integrimi i ideve, integrimi i profesioneve, mrin tani diçka që është më e mirë, unike edhe e dobishme për të gjithë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miru popshim. Miru popshim.